Monika tregon pse nuk e çoi Ilirin dhe Donaldin në nominim. Produksioni nuk do e lejonte. Një nga momentet më sfiduese që vëllai i madh krijonte për banorët ka qenë padyshim zinxhiri i shpëtimeve, ku të gjithë banorët do u duhej të jepni një emër që do donin të mos dërgohej në televotim. Kjo loj ka krijuar shumë polemika në shtëpi, sidomos kur Monika u vu në një pozitë ku kishte mundësi të çonte në nominim Ilirin dhe Donaldin. Lidhur me këtë situatë, Monika ka reaguar në një nga intervistat e saj, ku shpreh se nuk i dërgoj në nominim djent, pasi e dinte që produksioni nuk do ta lejonte, sepse si pas saj nuk donin që t'i dishnin para kohe.